Nëse gjeni një shishe plastike në gomën e makinës tuaj, ikni urgjentisht me vrap. Nuk mund të rrim kur të qetë, hajdutët kryojnë teknika të reja çdo ditë për të zhvilluar vjedhjet e tyre. Dhe ndërsa ne mendojmë se sot ata përdorin vetëm teknologjin për vjedhjet e tyre, po ju themi se ka disa sisteme të reja delikate me të cilat kriminelët janë në gjendje të vjedhin edhe makinën. A keni dëgjuar ndonjëherë për hilen me shishe plastike? Autoritetet paralajmërojnë të jeni shumë të kujdesshëm nëse gjeni një shishe plastike krejtësisht të zbrazët pranë makinës tuaj. Zakonisht hajdutët e vendosin atë në rrotën e përparme të automjetit dhe identifikimi nuk është i lehtë, pasi nuk është se ne gjithmonë i kushtojmë shumë vëmendje kur shkojmë për të marrë makinën. Kur ikim, menjëherë dëgjojmë një zhurmë shumë të çuditshme që vjen nga automjeti. Është zhurma e shishes që është typur, por ne nuk e dim, prandaj ndalojmë të shqetësuar për të parë se çfarë ka ndodhur. Në këtë moment hajdutët hyjnë në skem. Hyjnë në automjet e marrin atë pa bërë asgjë. Oficerët e policisë gjithmonë këshillojnë të kontrollojmë gomat e para të makinës përpara se të hipim në të, ose të ndalojmë vetëm në një vend të sigurt për të kontrolluar se çfarë na ka ndodhur dhe kur nëse jemi vetëm. Ose më keq, nëse keni fëmijë në makinë, hajdutët mund të marrin edhe ata me makinën. Agentët sugjerojnë që gjithmonë t'i kushtoni vëmendje çdo gjëje që nuk na bind. Dhe ata na ftojnë të ndajmë këtë informacion me qëllim që t'i parandalojmë vjedhjet e ardhshme. Nëse mendoni për këtë, sa heri kontrollojmë rrotat përpara se të hyjmë në makinë, po thuajse asnjëherë, por le ta nisim që nga sot, çdo herë që ne duhet të rindezim makinën tonë. Ne nuk e dim nëse ka patur raste të kohëve të fundit në vendin tonë, por e dim se maturia nuk është shumë e madhe. Dhe do të ishte ideale të kontrolloni makinën përpara se të ngjiteni në të. Kur të ndalemi, kontrolloni mirë zonën përreth.